Ditën e sotme janë hapur aplikimet për skemën e mbështetjes në bujqësi. Nga kjo skemë, kësaj herë nuk do jenë përfituas vetëm fermerët, por edhe blegtorët, bletarët dhe peshkatarët. Në skemën e këtij viti ka një ndryshim në mbështetjen e fermerëve me naftë, pasi është rritur sipërfaqja bujqësore që do mbështetet përmes këtyre fondeve. Nga 0.4 hektar që ishte kriter për të përfituar mbështetjen me naftë, tashmë sipërfaqja bujqësore ka shkuar në 1 hektar. Në momentin e aplikimit, domthonë çdo fermer do të ketë kartë identiteti, domthonë ashtu si vërtetë domthonë saksion personin si ashtu. Është një pi fermerët ajo si domthonë çdo fermer do të jetë i formalizuar, edhe do të shënojnë aty në të aplikacionin numri i kreerve. Megjithëse për fermerët kjo mbështetje është e limituar, ato shprehen të kënaqur për subvencionin që qeveria ka akorduar. Keni ardhur me aplikuar për fermer, për bakti. Jini zonjë Pultit, Lugaxhin. Keni aplikuar vite të tjera? Po, edhe vite të tjera. Keni përfituar? Po, kemi përfituar. Minimalin. Po, minimalisht çfarë përfitoi? Po mirë pak se hiç. Çi vjet jam të bëj për parë. S'kam bërë vite të tjera s'kam bërë. Natë, po. Për natë. Kam bërë pa vjet, 10 shimit kam marrë prapë për 30 herë. Keni përfituar edhe 2 vite po, të tjera? Po, po, po. Fermerët të cilët duan të përfitojnë nga subvencionin në bujqësi mund të aplikojnë në platformën e-Albania deri me datën 11 prill. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, si dhe Ministria e Financave, kanë miratuar ullëzimin që përcakton mënyrën se si do administrohet fondi prej 3.3 miliard lekësh, me cilën do financohen në total 9 masa.